Surprizë! Jeni? Dëshironi që ta blini këtë kutim për fëmijën dhe marrë? Se jo, po patjetër. Super. Super. Hapi zemër? Qa ka brenda? Wow, Një këtë që do. Kinder. donte Janë kjo, edhe bravo. 30 GB nga Super Sim Pikal, por prisni se më duket se po vjen edhe një surprizë tjetër, sepse Super Sim Pikal i pëlqen që t'i bëj surprizat Shumë super. e mirë shpirt. Mua, shumë faleminderit. Ua, për ty zemër. Surprizë, ne presim dhe një bebush. Vërtet? Po. Urime, Më keni urime. emocionuar shumë zemër. Urime, hape zemër. Super Sim Pikal për ty ka disa super dhurata për një super fëmijë si ti. Nuk me këto do bësh flluska. Jeni shumë të mirë zemër, shumë shumë faleminderit. Faleminderit ty. Këtu është një pelush. Prit se ka akoma. Edhe një kitar, një teleskop. Të pëlqen zemër? Shumë zemër, shumë faleminderit. Jam shumë e Faleminderit. lumtur sinqerisht. Dhuro është për ju. Këto ishin e gjashtë dhuratë. Wow. Si të duken, të pëlqyen dhuratat? Si faleminderit gocave mami. Faleminderit. Faleminderit. Të Je vdes. shumë e lumtur sot. Kush të pëlqeu më shumë nga lodrat? Nga lot, se gjitha tuajat janë. Kush të pëlqeu më shumë? Goca? Zemra më, vajza be. Jera, jeni shumë të mira, shumë faleminderit. Faleminderit. Ju falenderoj shumë, shumë, shumë Nora, sinqerisht. Wow. Shumë faleminderit. Ju uroj suksese. Faleminderit. Edhe jeni shumë të mirë. Faleminderit. Të mira, një puthje shumë e madhe. Paqim! Paqim, bëj me dorë.